Në qarkun e Korçës ka pasur shumë pak vendime të huaja gjyqësore për të cilat është kërkuar zbatimi tyre në Shqipëri. Bëhet fjalë kryesisht për vepra penale të ndryshme, për të cilat njohja dhe ekzekutimi i tyre në vendin ton bëhet sipas një kuadri ligjor të përcaktuar. Kryetari i dhomës rajonale të avokatisë në Korçë Arben Lena thotë se janë njësër procedurash që ndiqen për njohjen dhe ekzekutimin e vendimeve penale të dhëna jashtë shtetit ndaj shtetasve shqiptar. Pikë së pari, njëri që është në mënyrë taksative, duhet që vendimi penal të ketë marrë formë të prerë në shtetin e huaj. Në çfarë kuptimi? Një shtetas shqiptar i cili arrestohet në një shtet huaj, me një vendim të një gjykate më të ulët, ai mund të dalë nga burgu, por vendimi penal nuk mund të njihet përderisa ky vendim të marrë formë të prerë të ketë kaluar shkallët e gjyqësorit në shtetin mbrëmjes. Pasi kalon shkallët e gjyqësorit në shtetin mbrëmjes që vendimi penal merë formë të prerë, atëherë kërkesën për njohjen e vendimit penal normalisht në fillimisht i takon prokurorit, një prokuror i caktuar të rrethit përkatës ku shtetasi shqiptar banon. Në rast se kemi shtetas pa shtetësi ose shtetas të cilët e kanë lënë shtetësinë shqiptare, në këtë rast i bën prokurora i rrethit Tiranës, dhe ai bën kërkesën në gjykatë për njohjen e vendimit penal. Kërkesë për njohjen e vendimit penal mund të bëj edhe personi i cili është dënuar, apo çdo shtetas tjetër i interesuar e thot ligji. Shtetas tjetër i interesuar nuk kuptohen viktimat e veprës penale. Pjesa më e madhe e rasteve që kanë qenë në shtetin ton, pjesa kryesore ka qenë ka të bëjë me ekstradimin, dhe pasaj ka pjesa më e madhe pje këtyre personave të cilët vuajnë një dënim penal, kanë qenë personat të cilët kanë qenë në burgje në shtetet e huaja dhe janë dërguar në Shqipëri për vazhdimin e vuajtjes së dënimit. Lena sqaron më tej se procedurat janë të ndryshme sa i takon vendimeve civile të dhëna jashtë shtetit, ku mund të veçohen ato për divorcin. Çështjet civile është diapazoni është shumë më i gjerë, sepse në çështjet civile bëhet njohja e vendimit të një gjykate të huaj dhe në këtë rast bëhet në gjykatën e apelit. Pasi bëhet njohja e vendimit të gjykatës së huaj, atëherë çdo shtetas mund ta marrë këtë vendim dhe ta shpjerë në një zyrë përmbarimore për ta ekzekutuar. Vendimet e gjykatës së pajtimit janë vendime që marrin formë të prerë. Nuk u diqet shkalla e ankimimit. Prandaj quhet edhe gjykatë e pajtimit. Njohja e vendimeve të huaja penale në Republikën e Shqipërisë ka filluar pas vitit 1994.